Koha është të fluturu, e ti për kalzon plot probleme, po unë s'më i pa e bëdhe një pytje të fundit, se s'pë du me t'inglu që nana tu e promovu këto, ose tu e kritiku publikun me shkute privati, po më interesan, sa randa ramaj, kur njët e smut, kur ka nëj probleme shëndetësor, a njët ma sikur të me shku në spitale publike, a në private? Absolutisht publike, pa pik diskutimi këto, unë në fakt kom sigurim privat shëndetësor, dhe unë vitin e kaluar e kam shfrytzu vetëm një herë sigurimin privat për një analizë që nuk bëhej në tiroide që nuk bëhet në QKUK dhe krejt shërbimet i kam marrë në institucionin në spitalit publike dhe sepse fatkeqësia që ka është në Kosovë është që spitalet private janë shumë e keqë publike. Sepse edhe kjo është faji i shtetit, sepse nuk ka inspektor mjaftueshëm, nuk kontrollohen, janë lidhur, por QKUK-ja, megjithatë, me krejt këqijat, me krejt politizimet ndër vite, me krejt kritikat që na si gazetar mujmë ja bo, unë mendoj që QKUK-ja i ka profesionistët më të mirë shëndetësor në vend, dhe është adresa që secili qytetar, sepse kjo është një shkurt e di që nuk e në kohë, po kam folë shumë e mjekë që ku kësë, spitalet private të cilat janë të specializuar, jo spitalet përgjithshme, dështojnë jelë zakonisht shpejt. Dhe është fatkeqësi se ata i dërgojnë pacientet në gjendje para vdekjes në që ku kësë, vetëm për të mos regjistruar si vdekje. Nuk kanë, ta zëjmë, ka shumë spitale të lindjes, për që nuk janë të specializume për komplikime tjera nëse mund të ndodhen, dhe gjitha ato raste, komplikimet e spitaleve private, trajtohen në QKUK. Andaj, me krejt këqijat, me gjitha QKUK është spital dhe adres e parë që, jo vetëm QKUK, si cili spital publik, dhe duhet të shte adres e parë, e si cili qytetare shpresoj edhe si cilit politikanë, sepse ata ka i herë shkojnë jashtë vendit. Saranda Ramaj, faleminderit shumë.